Majoranca prite të votoj të enten marveshjen me Italin për të pritur 3.000 azil kërkuesit që do të vendose në gjadër. Në mbledhjen e grupit parlamentar, Bledi Çuçi është shprehur se nëse gjykata kushtetuese do të zbardh vendimin brënda këture ditve, protokolli do të kaloj për votim. Ndaj për deputetet ka kërkuar pjesmarje të plot. Si pas paktit të Rama Meloni në Shqipri, klandestinët do të qëndrojnë në pritje të marjes së azilit. Nëse qeveria për te Adriatikut do të amiratoj kërkesën, ata do të rikthehen në Itali. Në të kundërt, do të nisen në vëndin e lindjes. Numri i lëmbosh nga këto vende do të plotsohet më pas me emigrant të tjerë. Shpenzimet nga ndërtimi i kampit, siguria, ushimet dhe të tjerat do të përballohen me financimet e Italis. Por në seancën e sejntes, Çuçi do të kërkoj edhe votën e opozitës për të miratuar amnistin në Burgje. Deputetët e Partisë Demokratike të rënditur në krah të Bashës kanë kërkuar të shuhen akuzat për pjesëmarrje në protest dhe lirimin e atyre që pas tubimeve janë në qeli. Amnistia kërkon së paku 84 vota, ku dhe do të shihet nëse do të ketë bashkëpunim në këtë ditë ente, kur një pjesë e opozitës vazhdon aksionin. Ndërkohë, prej gati më shumë se 2 vitesh mes kampeve, demokratët kanë hedhur akuza për prapaskena dhe bashkëpunime me socialistët.